Dilemën dhe sfidën për të folur për vendimet e drejtësisë në 30 vjetorin e krijimit të gjykatës kushtetuese, kryeministri i shuajti me vërejtje. Të parët ishin ambasadorët, pa përmendur emra, po përballë diplomatës amerikane Yuri Kim, kreu i qeverisë, i quajti të pakëshillueshme qëndrimet e tyre ndaj vendimeve të gjyqësorit. Skena është pas zakons. Kreu i pushtetit ekzekutiv përpara pushtetit gjyqësor, pa harruar dhe veshët dhe sytë diplomatëve, të cilët kur vjen fjala tek drejtësia kanë edhe një luks të veçantë që kur të duan mund ta ndajnë me publikun gëzimin ose hidhërimin për vendimet e gjykatave. Çka për mua, për ne, autoritetet e këtij shteti nuk është hiç e këshillueshme, lëre pastaj e imitueshme. Me rezerva foli edhe për vendimet e kushtetueses ndërvite, duke u referuar dy çështjeve të ndërmarra nga vetë socialistët, si shkëlqim vlerësoi vendimin për rrëzimin e marrëveshjes për çështjen e detit me Greqinë në vitin 2010, ndërsa si të njollosur atë të mos shkarkimit të Ilir Metës si president. Është krijuar në fakt një përshtypje e vrazhë, sikur i gjithë aktiviteti gjykatës kushtetuese konsiston në një kalim pasash mes saj dhe kuvendit, dhe sfundmi deri para pak kohësh larqoft me presidentin, kthime, gjysmë kthime, vendime për ishkrime, ligjesh mbi çështje në fokus debatit mes forcave politike, në pritje të një arbitrazhi që ndonëse me konture juridike, përqëndrohet ashtu si pashmangshmërisht në arsyetime thjesht politike, apo ndonjëherë mjaftohet thjesht me balancime politike. Ekuilibër politik dhe social i kërkoi Edi Rama kushtetueses ndaj vendimeve të qeverisë që janë dërguar për shqyrtim në gjykatë nga Partia Demokratike. Goditja në gjykatë kushtetuese nga parti politike e një vendimi qeverie për të ndëshkuar abuzimet me lejet e ndërtimit është një akt që të lë pa fjalë. Si mundet të evitojmë që duke ju adresuar gjykatës kushtetuese për shumë gjëra të mos kontribuojmë dhe të mos e vëmë gjykatën kushtetuese në pozitën kontribuoj për të te zgjatur majisjen e konflikteve. Pasi vetëm e përshëndeti pa i dhëndorën, kryeministri Edi Rama u lërgua pa dëgjuar mesazhin e Yuri Kim për prokurorët dhe gjyqtarët. Justice reform has not been easy. Reforma në drejtësi po jep rezultate reale. Ata që do të doni të mos kishin rezultate janë duke dyfishuar përpjekjet e tyre. Unë ju them daloni, koha për të bërë telefonata për të dërguar emisar, dhurata e kërcënime, duke kërcënuar për të ekspozuar sekretet të errta nga e shkuara, formojnë bazat për një tjetër sekret të errët. Kjo kohë ka përfunduar. Daloni, është koha që të lini njerëzit normal që të besojnë se ka drejtësi në Shqipëri. Këtë ka bërë gjykata kushtetuese dhe këtë duhet të bëj. Këtë duhet të bëj çdo magjistrat. Mos ju përgjigjni telefonatave, mos merrni dhurata, mos keni frikë nga kërcënimet. E njëjta kërkesë edhe nga ambasadoria e Bashkimit Evropian në Tiranë. Christiane Homan tha se duhet të ecet para me çështjet për hetimin e korrupsionit në nivele të larta zyrtarësh.